Përpara se të shkojmë tek edhe një herë tek Amerika dhe te vitet 90. Ishte e vështirë për bujarin i vetëm të çante në atë kohë. Pra, ishte një terren kaq dashamirës apo dëshira, pasioni, ambicia për të bërë ishte shumë e fortë. Bujarin. Në atë moshë kam qenë unë për shembull 16 vjeç. Po. 16-17 vjeç, jeni një mosh adoleshente, një mosh i është shumë problem për me kontrollu veten, se si jetë ki çfarë ban, ku po shkon, kush është, kush po tret, çfarë ky koncert, çfarë është ky, nuk di, nuk i di këta gjëra. Për shembull, unë vitet vitet 80, nuk e kujtoj tamam vitin tamam. Po e di që kam qenë shumë i ri, më më ka një ftes, nga radio televizion shqiptar, e kërë e kam marrë atë si më kanë tirë me komitet partijës, ka qenë atërë, më thonë, thashe një herë, për që më kërkojnë, u tremë, për që kanë me mu, për kush sa tremë me në atë kohë, edhe, thëmë, që kanë me mu, ta në frikë, shkaj e ty, kërëm dhe një kërëm rekulldushme, një valdet e kraja, shefja arsimit, më thëtë mu, thëtë, a di ku kemi shku, mërë? Jo, e thamë, si mërë se din? Jo. Pa di qaftën si të ka ardu, jo, mërë? Jo, për zotën, thamë. Do mërë shpjetët në festivalin e 16-19. Do të mërë shpjetët në festivalin e 19 të kangës të radio e televizion. Ma gjinat e në festivalin 19 të 16 qare eventit. Po. Në atë mosh nuk kalon me kalu, ka televizioni, jo me himran. Ku me shku, zi që ka me shku, me ke me shku. Kjo ishte herë e parë? A parë, ma eventi tjilë, ma... Festivalet radios, ma kisha një gjuhë festivalet radios. Tu i pa, 15-16, 16-17, 17-17, që i fshë ato shë sa bukur. Po, unë, dhe shkën e një ndërroje? Po, shkën me edhe mune, jesë, po marë 5 festivalet radios, kur në botë. Po, si kështë e kënë problemi? Në dy a për para, e strata profesionistës e Shkodrës, bërë një registrim televizor. Edhe unë dërë me i kanë të vitonin të rëshanës, të cira ka pas ilo. Po. Edhe i kanë, tu në mimozat, letë, letë në dekë. Kërë ishte kanga. Më pas ka po mua atje një profesor, dekan Hakika Troshi, i bjenë trombonit, në gara trombonit, në orkesën e madhët radës. A i pas ka po propozimin. Në jesë shkaj atje, unë takoj me maestro Ferdinand Deden, mullë në piano e mu, provoj në zonit, të këta, për panë atyre, dhe thotë, okej, dhe të prego, dhe të caktoni a kongën, dhe thotë, caktojnë kongën mu, edhe marë pjesën në festival të 19 kongës rrë televizion. Mje po më kisha një favor, të ashti. Në atë vit, edhe pak më për para, edhe pak më mrapa, Bashkim Alibali ishte në pupa. Kur thonë pupa, i thonë ana, majet më të nalta. Që si të mos Tirana, vitë në degun më sti. Marote, Tirana. Unë si me këndë zoki të remun, o Bashkimi thosht e mërë me veti, më burë se zdi ko gjama, se mërë, hajde mërë të dhe mërë, që këtë, dhe ku shoshin prova, ma që nëta shiku ishë në të jetë ata kameralit e radios, shë të mëja, orkestra madhe e radio televizionit, ishë e mërën, ku thosht e mu të remma, thote mu e smërë të thote, i thoshin ato, Bashkim, hajde me bërë provë kongë, ja, thote Bashkimi, të paj provë, të futët bujarë, të tjerë, mas ti dalun, bërë provë bujarë, e kisha kra, dhe që marej, festival. Po kur dole në skenë për hertë parë? Le që i ngrim, shë, e ti ngrim, asë vise kërim shë, asë vise kërim shë, vetëm dzerë shë zanin, vetëm dzerë shë vokalin,